Tashmë janë bërë tre edicionet të Big Brother VIP Albania dhe shumë portale kanë bërë të njëjtën pyetje. Cili ka qenë edicioni juaj i preferuar? Njëshe, dyshe apo treshe? Ndërkohë që statistika tregojnë se edicioni i dytë me fitues Luis Ellin ka qenë më i preferuar, ekspertja e tij Besmir Semana publikoi një raport të tre fituesve të tre edicioneve ku Luisi kryesonte në grafik. Por me që se kjo dihet, shkuan sërish semane, ekspertja e tij ka bërë një tjetër krahasim mes fituesve dhe protagonistës, Kiara Tito në edicionin e kaluar. Më shkruan se krahasimi me Luisin është i padrejtë sepse dihet. Dakord, atëherë bëjmë një krahasim tjetër. Eita Ceno arrin 25% të Kiara Titos. Shkruan semane në grafikun bashkëngjitur teksa krahasoni Lir Shaqirin, Kiara Tito dhe Eita Ceno. Çka vërehet se Eita donë se fituesi edicionit të tretë arrin 25% të Kiara Titos.